Masi ke i përfshim edhe tin këtë muhabetin që pas ka ndodhur me siglet edhe kriz. A pesha vetën ti si pengesë? Po Ardisa, unë pesha pak vetën si pengesë, ama nuk është faj për shembull te kria dhe te igli. Këta nëse kishin dashur me fol bashk, ta kishin mujt me dalë edhe bashk, pa u kona aty. Po te kush ko ka faje? Faje u kon te këta të dytë. Normal, qyshta Kreshniki, unë pajtona me rastin qyshta Kreshniku. Këta kanë faj gjys-gjys. Nëse këta kishin dashur mu sqaru vet, ta kishin mujt edhe dytë me dalë. Për derisa na jena konë që aty në tavolin, ta kishin mujt edhe me thonë, muni me nalon vetë edhe qatë. A e konë prezent gjatë sharimit e? Po, jam konë, jam konë. Edhe si e ke po aty këto? Po, tash faj është të dytë, nëse për shamëll faj ka pak edhe igli, nëse kish dasht, igli pak mu konë sa ma interesum për krinë, ka bazdasht me najt pak ma shumë, me folë, mi sqaru do debate, po ashtu edhe kria. Nuk është... Ma që ka qenë një sqarim mes dy personave, pse ke do ashtë me konë edhe ti prezentat e? Po unës jam konë vetë kria nga gathira dhe i nga konë që aty prezent. Po kuptojmë Ardis. Po nuk po nga tregojmë. Po nuk po nga tregojmë. Po nuk po nga edhe gjithë njërë që të kanë votuar e kri, edhe unë, mirë gjithë sekonda. Nuk karakterizot që që një jam me i. Një sekund, lutëm, për keni qenë një të katër, qëfar ka ndodhë dhe, keni qenë thjesht katër për me lujtë, apo keni qenë katër për me tregu halët e juja. Për çfarë keni qenë, çka ka ndodhur aty, s'po dim gjë. Kena pikafe. Po thoni ose unë mendoj që ju të katër, po vini po keni ndetur për me bë diskutime me njerëz si kalum, si ç'e bëm dhe këta dy kanë bërë lojën e tyre. Për me ju i kishin mujt, kishin mujt me gjetë kohë dhe me dalë këta dy. Ndodhi për çafim, ndodhi diçka, ndodhi ku dëgjoj, apo pini cigare rresht. Po dash, po vetëm pak në ndërhy lidhen ku po thonë që ikën dëmon do me pas më shumë i dhënë ransi. Për krim, po për krim, që po më ndonë dëmën. Po dalë dhe se se morëm kisha... fjallën dash, nuk e morëm kuptimin se qëfar ka ndodhur. Këto du ngecëm, po kalim tem. Po më shkona në gjë, më shkona me fjallët e njejta gjithmonë, po këpëtëm, dalën pak të ndryshën okay, tema, se e deshta me lidhë, nëse këta dhe këshin pas një lidhë e dëmën të kri une. Po? Për shumëllë, igli dhe kri, u më ndoj që ka pas në ashtë obligim funi funit, ose dashuria, po diçka tjetër, që me shku igli mas kris, po unë nuk këm po që edhe më hartë, kërë kam qenë analist në emision. Po. Mas pari, më ka, kërë konë kria mrena, kria po. I ka thonë nuk du me bo lidhje mrena, po, du po, me të njështë jashtë. Po. Igli ka kryjtë, s'maj humi, igli e ka prit jashtë. Po, po, po. Na e në të dash me ditë, masi që kri, kërë ka qenë mrena në shpe, ka thonë nuk jam gati me bo lidhje këto. Dumet njoft jashtë. Jashtë një javë ka kaluan ty. Nuk dija kuptut ku e lidha. Vetëm pak, lidha që nuk na i natu dasht me e dit që ka ndodh jashtë me krin, edhe me iglin, sepse këtu ka pas qatë shumë fanca për këta dy, ka i nardhë ashtë shumë dhurata, e ashtë shumë ka i nardhë njerëzit pare, për me i qu këty në dhurata, sa që është mirë, më usqarua dhe me kuptu na, që ka ndodh me këta dy. Apo vazhdojnë, apo nuk po vazhdojnë. Nësa dhejt tash që ka kuptum, është që këtas nuk ajmë folë për këtë punë, bile.